Dy muaj pasi u dekretua si antar i gjykatës kushtetuese nga presidenti Ilir Meta, kolegji i posaçëm i apelimit shkarkon nga detyra ish prokurorin, sot gjyqtar kushtetues, Besnik Muçin. Shkarkimi Muçit sipas kolegjit të apelimit erdhi pas ankimimit të komisionerit publik. KPA argumentoi se Muçi kishte cënuar besimin e publikut, kishte deklarime të pamjaftueshme për të justifikuar pasurinë, marrëdhënie me shtetasin AL me precedent penal, si dhe nuk kishte deklaruar pronësinë bashkëshortës për tokën e marrë sipas ligjit 7501. Por si u shkarkua Muçi? Sipas KPA-s, ai u shkarkua edhe si prokuror, edhe si gjyqtar kushtetues. Trupi gjykues, bazuar në përfundimet e mësimeve, vlersoi se subjekti i vlerësimit ka kryer deklarim të pasaktë dhe të pamjaftueshëm të pasurisë tij dhe të personave të lidhur me të, se subjekti ka cënuar besimin e publikut të sistemit drejtësisë dhe për të pasoj. Trupi gjykues vendosi karkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit Besnik Muçi, prokuror në momentin e fillimit procesit të rivlerësimit, gjyqtar i gjykatës kushtetuese në momentin e shpalljes këtij vendimi. Por a do ta njohë Muçi këtë vendim? Se unë nga këtë moment nuk e fej. Ish prokurori i krimeve të rënda i cili kaloi vetingun në shkallë të parë 16 muaj më parë dhe në tetor veshi pelerinën e gjyqtarit kushtetues, hodhi akuza ndaj kreut të KLP-s, Genti Ibrahimi. Nga momenti që presidenti i Republikës më emëroi dhe dekretoi, njoftoi Këshillin e Lartë Prokurorisë. Me që ende se u ka hequr statusi. Prokurisë e ka njoftuar zyrtarisht për dekretin tim dhe për betimin tim në presidencë. Kryetari Këshillit të Lartë Prokurorisë, zoti Genti Ibrahimi, me një mosveprim tani po e konstatoj që me ozëvrim kriminal, nuk ka njoftuar asnjë antar tjetër të Këshillit Lartë Prokurorisë për dekretin e presidentit, sepse sipas ligjit për statusin e gjyqtarëve prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, ka pas detyrimin ligjor të konstatonte mbarimin e statusit tim të prokurorit. Pyetjes së Report Televizion se pse nuk ka kërkuar më herët të ndërpres këtë proces, Muçi dha këtë përgjigje. Funksioni i prokurorit është i papajtueshëm si to. Natyrisht unë zgjo. Këto janë veprime të institucioneve kushtetuese. Këto janë veprime të institucioneve kushtetuese. Por çfarë thot kushtetuta për vendimin e kolegjit të apelimit? Sipas aneksit të kushtetutës në 1F.5 thuhet, vendimi përfundimtar që urdhëron shkarkimin nga detyra hyn në fuqi më njëherë. Në të njëjtin nen, por pika 8 parashikohet e drejta ankimimit për vendimin e KPA-s, ku subjektet, si në këtë rast, edhe zoti Muçi, nëse nuk bien dakord, mund t'i drejtojnë gjykatës europiane për të drejtat e njeriut. Por neni pas të cilit zoti Muçi mbrohet, është 127-128 sipas kushtetutës. Sipas këtij neni, mandati një gjyqtari kushtetues deklarohet nga vetë gjykata kushtetuese, e cila në këtë rast përbëhet nga 4 anëtar: Vitore Tusha, Marsida Xhaferllari, Elsa Toska e Fiona Papajorgji. Neni 127 parashikon: mandati i gjyqtarit të gjykatës kushtetuese mbaron kur mbush moshën 70 vjeç, përfundon mandati 9-vjeçar, jep dorëheqjen. Shkarkohet sipas parashikimeve të nenit 128 të kushtetutës, vërteton kushtet e pazgjithshmërisë dhe të papajtueshmërisë në ushtrimin e funksionit, vërtetohet fakti i pamundësisë për të ushtruar detyrën. Mbarimi i mandatit të gjyqtarit të gjykatës kushtetuese deklarohet me vendim të gjykatës kushtetuese. Tek neni 128 përfshihen edhe dënimi për kryerjen e një krimi, kryen shkilje të rënda, etiko-profesionale.